është bërë gjitha jo pedonale, është, janë bërë shumë, dhe më thonë, punohet shumë për fasadat, dhe unë shkova në Korçë. Ka dalë një problem aty, është një problem, ajo, shpia e flamurit. Shpia e flamurit ka qenë një godin, ku dikur në Korçë është shpallë pavarësia e Korçës. Po. Ke parasysh? Po. Ajo është rënu, nga koha nga vitet, me që s'ka vënë njëri dorë. Dhe aty kishte një problem, sepse pronarët, kishte pronar të liqëm. Pronar të liqëm në fillim kishin kërku një leje ndërtimi nga bashkia për të bërë një gjashtë kaç. Ja kishte aprovu bashkia, janë që banorë të tjerë qytetit kanë thënë jo të arrujë monument kulture, ashtë anullu projekti, më në fund është bërë nga Ministria e Kulturës, një projekt që të kthejnë identitet, dhe më thënë. Dhe more për si për pronarët, ky projekt, kushtote, si mas Ministrisë Kulturës, e kishte bërë preventivin Ministria Kulturës, e, kushtote rreth 200 milion lek të vjetra. I po që ndodhë? Ja japin pronarëve tokë si ta bëjnë projekti, dhe një javë për para se të fillojnë punimet, mas i dorëzojnë gjitha gjërat, dhe është bërë projekti 200 milion, se kush kujtohet atje në qeveri, ej, pse t'ja lëmë këtyre, i bajmë nërëna ku i japim, i falim edhe në i leke, ke parasysh si bëjnë këto gjërat, që quen tip korupcionit, që e ta kuptan që e vogël, ti bajmë diku i nërë një 200 milion të tjera. Dhe që bëjnë, i fut një shpronësume qeveria, dhe i thot ministris, mbej i projekt tjetër të ashti, dy fishin e qmimi. Për t'ja dhënë dikujt tjetër. Pra, nëse do ndërtoshi pronar, do ndërtoj, do kthehen identitet me 200 milion, të ashti, ja shpronsojnë, i apin lek pronarve, dhe e bejnë projektin me dy fishin e qmimit, që për t'i bërë dherë dikuj i qokë të vogël një 200 milion, do me thanë, se i duhet dikuja, ku të ka shpenzime më tjetëri, i duhet, nuk ka jeta e letë, ma është jeta e shtirë, ka probleme, nuk ka shpenzime tjetëri. Leta ndjekim një intervist të shkurëtër me pronart e objektit, se nga kanë sjarua ta, ta mamë se si zba. Zoti Servet, ju jeni një nga bashk pronarët e shpis famshme të flamurit, se kështu një të shme, është një orën bashkë Shqipërinë si shpia famshme të flamurit, e cila nuk ekziston më. Që t'jemi realist. E, a jeni më pronar? Zoti Ismet, ne jemi pronar të shtëpisë flamurit, ose mirë me thënë të trualit të flamurit, prej 15 vjetësh, e kemi blerë nga pronarët legjitim që kanë qënë, që në ndërtimin e këti objekti, dhe kure kemi marë, edhe që kemi bërë dhe aktin notarial të blerjes, nuk jemi njohur as pak me asnjë lloj dokumentacioni ku të përcaktosh apo ku të identifikosh e që ky objekt ishte edhe me një status, siç e kanë thënë dhe më vonë institucionet e qeveritare të monumenteve të kulturës apo bashkia Korçë, që është me status kategoria e parë. Ka qenë ndonjëherë muze shtëpia e flamurit, ka patur ndonjëherë vlera muzeale? Në vitet e diktaturës ka qenë zyra të ndërmarrjeve të ndryshme dhe kohët e fundit deri në 90-të kanë qenë zyra të ndërmarrjes të NTU-sit, ndërmarrja e tregtarëve dhe ushqimit social që dhe më vonë kur e morën pronar, ta elsonin me qira pjesërisht, nuk ka ekzistuar asnjëherë në memorien e korçarëve ky të ketë qenë një objekt i kategorisë vet. Basi u prish. Ju i bët në një propozim Ministrisë Kulturës që ta kthenit identitet, bët ndonjë projekt, ja paraqitet. Unë dua të jem gjithmonë i pastër edhe në atë që them, po dhe ndaj qytetarëve në mënyrë veçantë të Korçës. E vërteta ka qenë që po na ka thirrur Ministria e Kulturës. Na ka thirrur ne pronarëve dhe kemi bërë takim ku ka qenë e pranishme dhe drejtoresha e monumenteve të kulturës së Shqipërisë. Dhe na është kërkuar, se ishte takimi i parë, na është kërkuar që ky objekt duhet të kthehet në identitet. Milena është thënë që ne si qeveri kemi vendosur që ky objekt të kthehet në identitet. Sa shkon të pak a shumë vlera e ndërtimit të këtij objekti sipas këtij projekti, domethënë? Në dokumentacionin që kemi dorëzuar në bashki, të cilin e kemi dhe një kopje këtu, domethënë, është situacioni i plotë i ndërtimit të objektit dhe shkon të rreth 21 milion. Si mas informacioneve që ne kemi, del që Ministria Kulturës përgatit të shpallë një tender
me një vlerë ndërtimi që do të ndërrojnë, që shkon në rreth 33-34 milion lek, të reja gjithmonë, flasim e të reja, që po të fusim edhe të vëshën kap 21 milion që në diçka e tilë, pra i bje paka shumë dy fishi i vlerës që ju kishit në projekt. Që këtu bëhet fjallë për 20 milion lek të reja, 200 milion, që do i bëjnë qok dikuj. Në një vend normal nuk shpresohet prona, por në një vend anormal mund të ketë qëllimet caktuara të individve të ndryshëm që kanë pushtet sot dhe e përdorin për interesat e tyre personal. Sepse një situacion i plot të shkoj 21 dhe qeveria nxjerr nga buxheti i shtetit 40 milion se aq i vete, 33.700 është pa të BSH dhe i vete fiks 40, në më të nxjerr të akordoj dy fishin nga buxheti i shtetit për të ndërtuar, kur pronarët e bëjnë vetë me fondet e tyre. Dhe këtë i kemi dërguar, këtë kemi saktësuar, këtë kemi shprehur me besim të plot tek të gjithë institucionet që ne kemi pasur korespondencë. Pra, kemi pronarë që thonë e bëjmë vetë, kemi qeveri që thotë jo, do ta marrë dhe do ta bëjmë 400. Ej, qytetarë, se pyesni ku shkojnë lekë tonë të taksave. E po i duhen dokuj? Sa kanë vlerësuar shpënsimin? Me sa thoni juve? Po, jo 1000 euro, po 1000 dollar. Me 77 dollar metri katror. Sa? Me 77. S'kam qa flas. Pra, në fakt kjo intervjist është marrë geni në verë, tenderi është bërë, e kanë fituar, dhe imaginojt është ti. Këtu është një skeme pastër e korupcionit në Ministrinë e Kulturës, tek Monumentet e Kulturës, sepse janë bërë nga vetë Ministria dy projekte, një të cilin do e ndërtonin pronarët me 21 milion, lek, të reja, të rinjë, dhe tjetëri me 337 milion, që me gjithë të vëshën shkon 400 milion. Fut këtu edhe atë që do shpronsohen, po, që ja këshim vlerësu në qenët kërës mes sheshit, 77 dolar metrin 4 orë, dhe më thonë, imaginojë se sa janë qendrat e qyteteve, çmimi, normal, këta janë çështje gjyqësore, që ata do i hapin gjyqje, do i fitojnë, po, pra, imaginojeni korrupsionin, ku shkojnë taksat tona? 200 milion lek, korrupsion i pastër, dosjen të plot, do t'ja qojmë kontrolit lartë shtetit, që të merët kontroli i lartë i shtetit me këte skandal financiar korruptiv, që ka ndodhë në Ministrinë e Kulturës, në Drejtorinë e Monumenteve të Kulturës.